Përshëndetje miq. Po ndjek me vëmendje protestat nëpërmjet mediave, YouTube-it. Sot është dita 19. Rinia vlon. Rinia vlon, po pret dorëzimin e komunistëve dhe komunistët nuk po dorëzohen. Ju erdhi fundi, bravo. Më pëlqen, gjitha parullat më pëlqen, e vetmja parull që nuk më pëlqen dhe du ta hekin automatikisht sa ajo është për zhgënjimin e protestuesve. I lutën një palaqe me refrenin Rama e Pedoreqen, Rama e Pedoreqen. Duhet ta ndalni atë lloj refreni. S'ka lutje. Rama ik vetëm me frik. Nuk hik me lutje, njerëz. Ta harroni se hik Rama me lutje. Ramës duhet është si gjarpri me 9 koka. Duhet mi ashtyp të 9 kokat dhe atëherë keni fituar demokracinë. Nuk vjen demokracia Rama e Pedoreqen. Mos e torturoni atë rinin, ju lutëm shumë, mos e torturoni rinin, si t'keni ndërmen me Erzueti Ramën, rrethoni spakun, rrethoni gjykatat, rrethoni parlamentin, rrethoni kriministrin, rrethoni shtëpinë e Edi Ramës dhe Calibrish, rrethoni krejt, rrethoni vilat, ku i kanë atje ke Gjiri Lalzit, në fark, ku i kanë vilat, rrethoni me popull. Atëherë ikën, paralizoni shtetin, atëherë ikin ata, atëherë japin dorëheqje. Kur ta shohin veten ngushtë rrethuar nga populli nga katër anë, popullin e keni me vete, po ju nuk dini të organizoni protestat. Popullin e keni me vete, unë nuk e di, populli po mbështet, ka dalë sheshe për juve, drejtuesit, për ju udhëheqësit e këtine protestave. Pse nuk qoni njerëz tek vila, qoni 1.300, 2.300, atje tek vilat e udhëheqësve. Mbani aty të rrethuar, mos i lini dalin, shkojnë në punë. Qoni ke Salibrishë, mos e lejoni të shkojnë në parlament. Qoni ke bunkeri 2-3.000, ke bunkeri Edi Ramës atje në Surrel, mos e lejni të vinë punë. Boni mos binje civile, kështu vjen demokracia, njerëz, nuk vjen demokracia Rama e Pedoreqen. Edhe nëndër po zgjohem me këtë tmerr. Kjo është parulla më antikombëtare. Kjo nuk është parullë shqiptare, nuk vjen demokracia me lutje, njerëz. Ata kanë ardhur me grykën e pushkës, siç ka thënë Karmosuçi, me grykën e pushkës kanë ardhur. Ashtu ikin ato me shkelma byllëve, nuk ikin ata Rama e Pedoreqen. Turpë fashazes, pra ata njerëz që i detyrojnë, ata njerëz që kanë dalë shesh, ata kanë dalë për të rrezuar Edi Ramën. Ka pas njerëz në kohën e Brisku bën të protesta dhe në kohën e Lulit. Po s'keni qenë taft për të rrezuar Edi Ramën. Keni prit thesin me pare, çfarë prisni juve? Tu qenë kanë një thes me pare, politikanë dhe të shoni protestat, ju drejtuesit e këtyre protestave, çfarë prisni? Kaq gjatë. Nuk ka kohë rinia mu mor me budalliqet e juja. Pritni pra diasporën. Të mësoj se si bën protesta, do vinë. Ditën e shtunë do vi diaspora dhe të shikoni se si do kenë rrjedhje ngjarjet. Pra, nuk iket Edi Rama me lutje, njerëz, zgjoni, rinin e keni në shesh, çlironi Shqipërinë, bëni atë që keni me bo, çlironi Shqipërinë. I keni dalë për Zot, çlironi Shqipërinë. Dakord, nuk ikën Rama me lutje, ta dini shumë mirë. Ju mund të rini atë 1.000 ditë, ka që i duhen Ramës të mbyllë këtë mandat, që e morin me marrëveshje e Berishës, ka që i duhet. Dhe e dyta, Berisha gënjeu për herë dytë, brenda 19 ditëve, që gjoja nuk i heci e para, që gjoja kanë hek non gradën amerikane,
Tani doli tha, po, ka dal një fondacion që ka financu për mu, për të mbush mendjen njerëzve akoma. Mos o merrni me gënjeshtrët e BRI-s. Janë mediat fajtore që u shpërlajnë tronin shqiptarëve. Ato janë mediat më antikombëtare, më palaqe. Prej pareve të BRI-s, ata mbahen, prej pareve të Edi Ramës mbahen ata. Ata e mbajnë atë medjen hapur. Pra është broshkolla. 36 vjet u doli koha, ta ndërtonin Shqipërinë komuniste, mos ta linin rinin t'ikte në kurbet. Patën kohë mjaftueshme. Edhe 25 vjet patën kohë mjaftueshme baballarët e tyre për ta rregulluar Shqipërinë. Po çfarë bën? Një vrim në ujë bën. Një vrim në ujë. Prandaj them njerëz, si ti keni dalë për Zot Shqipërisë, ndigjoni këtë. Që i don të mirë Shqipërisë dhe juve. Nuk hiket Edi Rama me Rama e Bedurheqe. Rama shporu, Rama në burg. Ashtu du të thrisni, Rama në burg, Berisha në burg. Rama në burg, Berisha në burg. S'ka Rama e Bedurheqe. Turpë faqja zez, a jeni niprat e Skënderbeut, a kush jeni juve? A jeni... Ora, nuk shlirohet Shqipëria me lutje. Tu t'jeni qartë, mos folni budallishe, mos folni broshkulla. Rinia ty ka dalë për t'i dhënë fund komunizmit. Dhe fundi vjen me heroizma, nuk vjen kështu. Duke ju lutë. Kujt i luteni, një psikopatit? Ku merr vesh me lutje? Ku merr vesh? Yes!